Edhe një muj ditë i mola më shel. Tash më thot 3000 euro, me nër 3000 euro nuk jetë. 10 copa për vitri një Golf 7. S'kan kanë një vit. Jo, ka 7 Pika, muaj, 6 muaj. Piman, I moj një vit, tani mas një viti t'i shes. Ka sa pi shet, a qysh për shkojnë? Po ta shkojnë me kill, kill, me kill, shkojnë ka 4 euro killa si vjet kanë shkuan. Mirë, shyqyr u rrit vlera, pja vlen mu marrë. Mirë është, nuk o keq. Me krahasu me para do vjete, Po, pja se vlen. unë e vetë i kom shitën ka 2 euro, 2 euro gjysë killën përpara, tash u të shku ka 4. Tash ka katra, Po. elhamdulillah. Ja, mirë, nuk o keq. Shyta s'ku kanë, me brina ku kanë. Po këta janë me brina, që ato anina janë shyta shumica ato në shtjerë tani. Që kjo i pas ka brinat e mira, a? Tja, po mirë është, a jet me tamël ma shumë, a pishet për mish ma shumë? Ja, edhe me tamël ka pak edhe për mish. Hajde vazhdojmë. Cillin e ki ma burim kështu që po mirë është me to? Wallahi ma shumë me mish. Me mish. mishit, po. Ma shumë ka fitim pit mishit. Se tash unë pitomën s'mund me fitu shumë se tash çto lop kushtohen, çta vjeta do të me pi tamën. Kejt pin, Po, po. do të mi mojt tamën, ja, tani mi Tash i ki 19, a? Po. Ja 18 copa janë tash. 18 lop, 18 copa janë krejt. krejt. A 9 copa janë lop qumshtit, 9 copa lop edhe 2 bika edhe 7 mshtjera. Qysh pishet, ti pi rrit edhe pishet tani, a? Po, po. Qëto i ki kit në ram për mishit, a? Ja, këto i moj. Këto i mo. Ja, këto i moj. Cilat i ki për mishit? Për mishit, ato, anina. Që ato Anina i shat shes, po, rritën, a? po, shat Ato i rritën, prit po. mu bo qështu. Po, të rritën tani i shes. Ka sa pishet? 1200-300, a? Po tash një me kill. Me kill. Me kill, çdo një asi me kill, si lopa, si biki, çdo një asi me kill, aty shku, lop shitën ma lirë shkojnë, na bika shkojnë ka 4 euro kill, aty shkuan, edhe mëshira që kanë 3 4 aty shku Ka killa. sa po më rrin killa 500, 4-500. Po çashtu 400, 500, 600, Bikat ma shumë, ka po 600. bikat ma shumë kanë 600, 700 killa. qështu. Deri në 700 po shkon biki, a? Po. Mirë, mirë. Po, tash qysh ti majsh, Sa t'ju qesh, thuj? po. Edhe i ki edhe të tjera që ne, a? Ja, një na veç kam kështu aletet bujqësisë. Hajde shkojmë e këshyrmi pak nga aletet. E që tu, që kjo sa mi bo, për shembull? Për me shita? Po, Qëto me, qëtash më thot 3000 euro, me nër 3000 euro nuk jetë që nuk e jep që to. Ja, nër 3000. Edhe ajo anina e trejta. Edhe e trejta. Këto tje, se këto ma të mëdhaja. Po, pak, këtu të maja të shkujnë ma shtaj. a? E ato tani, Ato pak ma lirë, se ta janë pak ma të mësh, ma di me a ki pas ma frikë që ke shit në një? Jo, laps, kësi qumshti nuk i kum shitën. Tash që ato i ki në ram për mi shit, a? Po. Ato për një 5-6 muj bon, a? Po, ato tash ti për vitri janë të gatshme. Për vitri janë nga, për vitri, Po, para vitit 3. sa i po të 10 për mi shit, a? Po. 10 copa për vitri, një Golf 7. Një Golf të mirë për mërshe. Nuk jem fort pa në kire fort. Po duhet ka pak, duhet a jep. Po, Këtu e ki venin e punës, a? Që tu plejnë, a? Po, plenë e gjamë, po, lona.